Ky është stadiumi Old Trafford ose siç njihet ndryshe teatri i ëndrave. Futbollistët e përfaqësuese së Masonisë sonte zbarkojnë në këtë fushë për të përballur me Anglinë. Dihet se Anglia është favorit në këtë takim, por Masonia shpeshherë ka ditur të bëjë surprizë. Enis Bardi së su igracit e stapna në anglisë teren za da go isprobat pred sredbata. Futbalerit e i trenerot znaat su kogo si imat rabota, në futbalot ne se znae. Tije na pres konferencija pred nad prevarot rekoa deka se optimisti za pozitiven rezultat. Ne kete dim që Anglia është vërte favorit, edhe jo vetëm kunder ne, kunder këtjera gigante, po shprej se ne kurse hupim, se për qatë kinë ardhë këtu edhe për qatë luna në futbol, se shpresim për me fitu asnjëherë se hupim edhe do vim, do dalim në fush, do hapim maksimumin deri sa të coset loja dhe në fund të shofim si da jetë rezultati. Da, se kako deka Makedonija ima sili i znaje nje i potencijal da odigra kvalitete nad prve rutre i da bide konkurentna i vovje kvalifikacije. Za Makedonija zbruvaš i trenerot na Anglija Gareth Southgate. Тој рече дека Македонија има фудбалери кои знаат да направат разлика. Yeah, well, they should have won the other night against Ukraine, really. So we know the quality of some of the individual players. They've got some players playing at big European clubs. As a team, they function well.